Dejani, Omeri, pasi e kryn haqin në vitin 23 të hijretit, është lodhë, ndalet pasi e kryn haqin në një vend dhe bën dua, edhe fillon muanku të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe thot, o Zotim, unë jëm lodhë, jëm plak, shteti jëm është zgjënu shumë, po frigona se unë nuk muj me i dalë në kry shtetit, edhe po frigona se nuk muj me jep atë kontributin tem që duhet me jep për shtetin islam, atëherë t'los o Zot jem që me ma marë shpirtin. Mirë po, Omeri radiallahu, kër ka bodhë doan, ka bodhë dy doa tjera. Ka thonë, o Zot jem, kërkoj për e te që t'bi shëhit, edhe t'bi shëhit në Medinën e pejgamberit a.s. T'bi shëhit e para, mirë po, në Medinët pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe ashtu ndodhi, sikur se ka arnë hadith pejgamberit alisam, hadith sahih, ku pejgamberi alisam e ka paralajmru Omerin radiallahu ta'ala anhu, se Omerin do tjetë njëni prej shahidave, edhe pikrisht në gjamin e pejgamberit, në Medinën e pejgamberit, Omerin radiallahu anhu vdiq edhe u vra ra shahid. Si ka ndodhë vrasja Omerit radiallahu ta'ala anhu? Në Medinë ka qenë një djali ri, e ka pas emnin Ebu Lu'lu El Mejusi, Fejruz El Mejusi. Ka qenë Mejusi, ka qenë prej Persis, ka orë Medinë, e ka dit o konë të më thonë farkatari mirë, në veç anë ti ka dit me i bodhë shpatat edhe thikat e mira. Ka punu si punëtor të Mughirja, të Mughirja ibn Shu'be radiallahu ta'ala anhu. Mughirja është marrë vesh me ta dhe i ka thonë i ki përsh da javë ka 2 dinarë. Këti këket në shërë ka orë Medinë. I ka dalë zoni se bën thika dhe shpatat mira. E ka pa një dit Omeri në rrug, i ka thonë, ati e a i djali që punon të Mughirja? Ka thonë, po. Ka thonë, kësha pas qëtë me a bo një thik të mirë. Thët, do të apoj një thik që s'ka asë në Mashrike, asë në Maghrib. E subhanallah, a i me të vërtet e ka bo atë thik, e ma atë thik e ka therë Omeri, radiallahu anhu, a i thik ka qenë me dy teha. Edhe, a i ta shtatë, masi ti më dalu në pashfridzaj rastin, ti e khalife e muslimanve e kom një gajle. Thëtë Mughirja, zëtënja jem, o ti më bozullum, po më shtinë shumë me punu dhe nuk po më pagun. A ki mundë si ti me i folë, se ti e edhe khalife e muslimanve, po edhe ki shok. Omeri radiallahu ta'ala anhu i butë, shkon edhe ndërmjetësan. Edhe i rritët roga shumë edhe nuk e mundan mu. Kryesorja, një dit prej ditve në Medine, namazin e sabajit, Omeri radiallahu anhu, mihrab gjamis pejgamberit kër është lidhë namaz, aj e ka therë me qatë thik që ka thonë do të bëj një thik, ajo thik i ka pas dy teha edhe me helm. Një transmitim ka orë që e ka therë 3 herë, një transmitim tjetër 6 herë. Një pri vendeve ku e ka therë bashkë afër këthizës. Edhe Omeri radiallahu anhu ka qenë namaz imam, e ka ndërprej namazin edhe i ka jo pëshej Abdurrahman ibn Aufit me vazhdu namazin. Gjani vazhdi i sarër, shqeqani sahabët që kanë kuptu namazin. Deri sa e ka falë shpejt Abdurrahman i namazin, kur gjithë është ndërprej. Kë ka marë tur me dalë pe gjamis, se në muslimon s'pa ndërprej namazin. Thuët që i ka plagos 13, pe këtë në 13-ve, 6 kanë vdek. Deri sa ka arrit një sahabë, nuk po më kujtohet emni tash, e ka gjujt si me thonë një mrejsh, e ka rrit me nëzon, mirë po aji qafiri për mësë më dërzu e ka virë vetën me qatë mrejsh, është në gulfat për mësë më ura ndonë musliman. Tërëmdhet sahabe i ka therë për atune tërëmdhetve, gjashtë kam dekë plus Omeri.
Omeri radiallahu anhu vazhdimisht i ka ratë fik, të ka humë vetë dijen. Sahari ju ka këthy vetë dija, sahabët i kanë thonë, namazi, halasë ki fa namazin e sabaj. Para më dhe një vazhdi, di sahari ka humë vetë dija, ju ka këthy vetë dija, e ka kambri Omeri radiallahu anhu, i plagosëm i theru me falë namazin para lindjës djeli. Shqyqoni pozita, para mëndoni, kër i kanë thonë Omeri, si ka dalë vetë dija, namazi o e mirë e muslimanve, Omeri e ka thonë një fjallë të madhe, la hava fil islami li men të rakaha, nuk ka hisë në islam a i cilele në namazin. I theru, po e hupë vetë dijen, i plagosëm, krejtë në gjendje të rëndë, po mbrin me thonë këtë fjallë të madhe, që kjo është e vërtet, se nuk ka hisën islam a i cili e len namazin. Ka mbri me falë namazin e sabaj, para se me lingjeli, kështu i plagosur ka arrit Omeri me etu edhe 3 dit, në ditën e 4, mas plagës, ka vdek. Ka vdek, kanë ardhë disa doktor, jënë mundu me këqyra, ka mundësi me shpëtua, ka mundësi, ai doktori me njerë njërë për mjekësia asaj kohë, ka thonë me pi tombel. Kur ka po me pi tombel, atë që ka pasë vore në madhe, si ka pi tombel, këti ka dojnë prej barkë. Edhe kanë po se shpëtimi i këte njëriot, është shumë i vështirë, mirë po, vetëm është qështje kohë. Dhe në 3 ditë, Omeri, radiallahu ta'ala anhu, kanë dhejtë në këtë gjendje. Është më nëmësime e përmendë dhe këtë rast, edhe dhe të përfundojmë. Në këtë gjendje, Omeri, radiallahu anhu, kanë anë muslimant me vizitu, këj plagosëm, pritë edhe një minutë, edhe një minutë. Në mesin e para kësaj, Omeri ka thonë, kush mbyti? Omeri ka thonë, ka mbytë Ebu Lu'lu el-Mejusi. Thot, a i djali Mughirës që nuk kom intervenu për ta? Thot, po. Thot, elhamdullah që nuk më ka vra dora muslimonit. Elhamdullah që nuk më ka vra dora muslimonit. Omeri radiallahu anhu, gjatë kësaj periudhe 3 ditore, i plagosum, po vinë njerëzit me parë, po vinë me japë gajret. Në mesin e vizitorve, në gjani këtë rast, kërë rast është shumë i madhë. Edhe kërë rast është shumë argument i madhë për punën që do të përmendim. Në mesin ka ardhë një djalë i ri. Edhe i ka thonë, oj halifja muslimanve, bën sabër, inshallah kishë përmim të Allahu. Ty dalë pej derës, a i djalë i ri i ka pas teshat e gjata për fundi zogit komës. I ka thonë, o djalë i ri, ndalu. Thot, shkurtoj e robën tonda, po ato pantola, të s'kan majtë pantola, po thome në kushtimir. Thot, se kjo është me mirë për zotin tënd dhe me pastër për trupin tënd. Në gjendje, dhe vështirë, nuk ka haru me i këshilu musliman. Kjo e para, e dyta, me qenë se kjo është një punë e thjeshtë, që disa njerës mundohen me e spjegu, nuk është kjo obligim, nuk kishme i thonë Omeri radiallahu në këto momente dhe në këtë gjendje. Ati djaloshit për një punë shumë madhore. Qëro i nderuar, nëse ti nuk ke arrit ende me eduku vete dhe me e botë erbije, se nuk guzon me nëshu pantola të gjak, të pakten mos u bo kryeneq, të pakten mos u bo filosof, po thuj unë e kom keq, Allah im falë, mirë po, me filozofu, qysh arsitojmë këtë mendim të merit, kush del mbo që mundet me arsitu dhe me refuzu, Omeri radiallahu për një pun të thjesht, që bën kështu ose s'bën ashtu nuk kishme dhonë, mirë po për një pun madhore, për një haram e ka tërhek vrejken. Në këto momente shumë të vështira. Para se me vdek, Omeri radiallahu thënë, une ju propozoj juve që me zgjedh halifen në bazë të konsultimeve, në bazë të shures, edhe i zgjedh 6 bura i përmen, thëtë unë më kuni knaqër me këta 6 bura, edhe ju e një të knaqër me këta 6 bura, Othmanin e Talhën e Abu Ubejdina, Zubejr ibn al-Awamina, Sa'd ibn Abi Waqqasina, Sa'id ibn Zejdin, thët njënën për këtën e gjashtëve, edhe Alin e përmendëm, zgjidheni, edhe ata të ne njëven tjetër, inshallah, dhe të kemi rastin, njëftohemi me Othmanin, radiallahu ta'ala anhu, Allahu edhe në mëse miri, lusim Allahu në gjellë gjelalu, që të gjithë të jemi bashkë me këta bura, edhe njëra po dëshmojmë se i dojmë këta bura, me qëllim që të jemi bashkë me ta. الله تعالى أعلم.
Mm-hmm.